Dy fije men me ep një mendim, me fol pak, jo vish me pije, me dalë me pije. Jo, s'ka mendim. As tia? Jo, më vjen shumë keq. Po vjen keq se si e për debatim. Po thua? Jo, me ty jo. Nëse ardhë me ba famë, nëse ardhë me ba famë, e ki problem. Famën që je tu e bo ti nuk është ajo. Kështu që e ki pak shpirt jam. S'të kom njoftë jashtë, s'të njoh mrena, s'kom me të njoftë kurrë. As Se ki atë hapësirë ti me njoftë në shpirt. O shpirt jam, se kush je bre ti? Kush je bre ti? Që e që të ka bo ty mu shqetësu. O, jo, shpirti jam, unë jam shumë chill. Jo, shpirti jam. Me ndalë në debat. Jo, shpirti jam, mu s'më bje prej vetës. Unë jam të, unë lutem mos me dalën prej vetës. Mos, unë po thom, lutem mos me dalën prej vetës. Mos e po ndina shumë e kërcënume tani. Mos e po ndina shumë e kërcënume tani. Lutem. Jo, mos, se qëta shi të më tut. Vllavi ma është kam tut tepër. Shpirti jam, lutem se me dalë me. Ti, ti dal vetë prej derës tu ika unë. Of, of, of. Ma, shpirt jam i vogël. Mos aty se u shqetësova. 18 vjetë. Of. Hello, baby. Prandaj e kam tut, se jam baby. Ka? Më tute. Përton pak. Për zotin. Që do në merre pak. Ma. Ma, shpirt jam, e. Ti sot si bilbil. O, zot, o, zot. O, zot, o, zot. Kryet. A, u kryet. E kjo s'ë shqetësojmë për mu shpirt jam, se unë e flaj ku du, kon du e që i bështratë. Edhe unë du shumë shpirt. Mua? Mu më dojnë krejt. Mu më dojnë krejt. Shpirt jam. Më bojtë.